të jeni të sigurt që ne do të vlerësojmë dhe do të respektojmë dhe do të nxisim promovimin e gjithkujt që do të jetë patriot në këtë betejë dhe do t'i qepemi këmbë këmbës kujt do të jetë tradhtar i popullit shqiptar dhe i ligjit të këtij vendi në këtë betejë. Bëni si doni. Bëni si doni vetëm një gjë. Drejtoria e tatimeve ka një kod etik që përcakton deri dhe se si duhet paraqiteni tek bizneset. Ministri i Ekonomisë e vuri theksin aty ku është thelbi i problemit. Ne nuk kemi filluar sot një luftë me ata që bëjnë biznes në Shqipëri. Ne kemi filluar sot një luftë me ata që vjedhin taksat, duke vjedhur konsumatorin dhe duke cënuar konkurrencën. Që do të thotë që do të jetë taksirati i gjithë supermarketësve të ndershëm dhe i gjithë bizneset të vogla, dyqaneve, pikave të shitjes që jetojnë me punë ndershme, që t'ju kenë ju këtë dera. Dhe këtë taksirat ju nuk duhet ta rëndoni duke u shfaqur të dera si shkelës të kodit etik që ka drejtoria e tatimeve. Që nga veshja, tek sjellja, tek komunikimi dhe tek veprimi. Dhe ne jemi organizuar shumë mirë për ta ndjekur edhe këtë proces. Njëkohësisht do t'i inkurajojmë biznesin, mediat, qytetarët, me video, me foto, me mesazhe që të përcjellin shëmbëltyrën e asaj që nuk duhet jetë inspektori i tatimeve. Se na kanë tmerruar dikur inspektorët e tatimeve që shkonin tek Top Channel-i, se jepnin mediat, dhe që ishin nga pamja kontrabandist. Nga pamja. Me gjuba lëkure, me syze të errta, me ato çantat e vogla të kambistëve, dhe sigurisht pastaj jam i bindur që kur hapnin gojen, ishin problem i madh edhe për inspektoratin e zhurmave të qytetit. Këto shfaqje duhet marrin fund. Të tilla ka akoma. Dhe të gjithë duhet kuptojnë që në këtë operacion ne jemi shërptor të kompanive dhe të bizneseve që kanë nevojë për aleancën tonë dhe mbrojtjes konsumatorit. Sjellja e administratës duhet jetë shembullore. Edhe përpara atyre që kapen në shkelje, është ligji që vepron. Nuk është goja. Nga ana tjetër, në bashkëpunim me FMN, me Bashkimin Evropian, kemi hartuar të gjithë kalendarin e shkollës për ju. Për gjithë tatimorët. Do shkojnë dhe në shkollë, përveç se do shkojnë në punë. Akademinë Fiskale që e ringritëm nga hiri ku e gjetëm, dhe që vitin e shkuar ka pas një volum të konsiderueshëm trajnimesh, që tash e mbrapa do ta bëjmë shkollë nate për të gjithë ju. Ditën në punë, natën në shkollë. Për të mësuar deri në fund se kush është detyra juaj. Për të mos sorollatur njerëz të cilët kanë vënë gjakun dhe jetën për të bërë biznes dhe që nuk i kanë borxh asnjë inspektori që t'ju shfaqet si fodull dhe si ignorant.